Në Selinë, Federatës Spanë Shqiptare Vatra në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në New York është shënuar përfundimi vitit shkollor 2020-2021 nga shkolla Shqipe Children of Eagle, një ngjarje jashtëzakonisht e veçantë për faktin se në këtë shkollë, edhe në kushte pandemie, edhe në ditët e izolimit, fëmijët shqiptar kanë pasur mundësi që të marrin mësim në gjuhën shqipe. Dhe përfaqësuesit e shkollës kanë falendëruar me tekste të veçanta vatrën, të cilët u kanë mundësuar një gjë të tillë. Në Selinë e Federatës Spanë-Shqiptare të Amerikës, Vatra në New York, shkolla e trashëgimisë shqipe, fëmijët e Shqipës, Children of Eagle, organizoi ceremoninë e përfundimit me sukses të vitit shkollor 2020-2021. Drejtuesja e shkollës, Drita Gjongecaj, në hapje të aktivitetit artistik, i shprehu mirënjohje kryetarit të Vatrës, Elmi Berisha, dhe i dorëzoi një certifikat mirënjohje për pasuritë që bartë dhe ambientin jo vetëm suportues, por edhe motivues, në të cilin Vatra hapi dyer që nxënësit të mësojnë rregullisht në një kohë kur çdo gjë tjetër ishte mbyllur për shkak të pandemisë. Një historik shumë i shkurtër, vetëm pak fjalë për ato që mbase na ndjekin për herë të parë. Kjo është fëmijët janë ndjekin programin e shkollës Children of the Eagle. Është një shkollë që ka filluar aktivitetin rreth 5 vite më parë. Mund të themi ligjërisht 5 vite më parë, do të thonë është formuar si organizatë legjitime e njohur nga shtetit 501c3. Por aktivitetin ka qenë edhe më i hershëm, pa të kemi dy qëndrat më të rëndësishme të programit tonë, një është në Morris Park në Bronx, dhe mësimet zhvillohen në shkollën publike 83. Natyrisht ky vit është ndryshe, shkolla tjetër është përfshin Yonkers edhe Westchester, pra kemi edhe fëmijë në programin tonë që janë jashtë zonës së qytetit. Do të doja fillimisht t'i japja këtë pllakë vlerësimi kryetarit Federatës Vatra për mbështetjen sistematike të shkollës Shqipe Children of the Eagle, duke u bërë strehë muslimore e nxënësve gjatë pandemisë botërore. Organizata shqiptare e dygjullëve dhe kulturave. Kryetari Vatrës, Elmi Berisha, u shprehi emocionuar për këtë vlerësim që jepet atij dhe Vatrës dhe u shpreh se Vatra do të jetë kurdoherë në mbështetje të shkollës Shqipe. Zotri Berisha i komplementoi për performancë, rezultatet e shkëlqyera dhe bashkëpunimin me Vatrën si familjen më të madhe në diasporën shqiptare në botë. Faleminderit gjithë mësuesve dhe atyre që kanë kontribuu në edukimin gjuhën shqipe të fëmijëve tanë. Sigurisht falenderoj më të madhe edhe kryeredaktorin e gazetës Iliria, zotin Alim Presen, që gjithmonë ka qenë këtu çdo diel dhe ka kontribuu dhe ka dhënë të pamundurën që vjen mësimi ashtu si duhet. I falenderoj prindrit, i falenderoj gjithë ata që kanë mendu dhe e gjykojnë drejt që disi edhe të minë dhe të marrë një rritë reja shqiptare. Unë mund të siguroj ty, Drita, që dhe mësimdhënës e tjerë, që në vitin që vjen, do të bëjmë pamundurën që lokalet e Vatrës do të rriten me shkolla, me zyra të reja, me oportunitete të reja, që vizionet të reja, trive dhe treve profesionistëve, nga lëvizje të ndryshme, mësues, doktor, avokat, infermier dhe artist. Udhëheqësja e shkollës Drita Gjongecaj së bashku me mësuesit kishin përgatitur një ceremoninë breslënëse, duke u shoqëruar edhe me një koncert e recitime vjershash të poetëve më të dalluar të kombit tonë.